besojmë se sot është dita e kresës, nga sot nisim në përzgjedhje, besojmë se zgjedhjet janë zgjidhja, për përfarje shqiptare të vendit që nuk kemi humbur ka shumë kohë, pra që shempioni të vendit pas zgjedhjeve të shkurtit, kuptohet ka shumë kohë e humbur, duhet na obligon që pas zgjedhjeve tashme mos humbim më kohë, që kemi serioz të krijojmë misione. Sot ne do të votojmë kundër nga mandatarit tashëm, edhe po ashtu besoj që është nevojshme që mandatari i tashëm të kërkon falje shqiptarëve të vendit për të 2 javë, për shkak se ai ka paraqitur që është në shpinë ditën e parë, e ka marrë Kosovës edhe 2 javë tjera, pa rezultat, që në udhës që të shkojnë në zgjedhje më herët, fitojnë kohë, që të mund të kthehemi në kohën e institucione, që të aprovojmë buxhetin dhe gjitha planet tjera për zhvillimin e vazhdimit të vendit. Faleminderit. Cili është plani pas zgjedhjeve? A keni diskutuar me liderët e shoqërisë të partit që nuk janë vendosur që të shkojnë në koalicion pas zgjedhjeve me ta, ose që të bëjnë një qeveri ndryshe me një që mund të ndryshojnë pas zgjedhjeve? Tani kohë e gjatë e humbur kësaj here, na obligojnë që të kemi të kujdesshëm. Pra, Aleanca dhe ne nuk do të bëhemi shkaktarë në kohë. Kosovës, çdo që merr pozicion bllokues, nuk do të na ketë partner. Qoftë nga opozita, ata që blokojnë nuk do të na ketë partner, ne mund të humbim kohë vendit tonë pa kufi. Si komenton mandatimin e zotit Konjuca nga presidentja, dhe si shef që e ka pritur ditën e fundit që të dalë që para deputetëve, ose nuk kanë vota pasiguruta si që që ka vendosur. Kondirin kjo është një pozitë e vështirë për shkak të presidentit. Ajo ndoshta në diskrecionin e saj ka pasur si mushi mos me shku në zgjedhje, mirë po rezulton se ka qenë një vendim i gabuar. Anja e mandatit mandatarit të dytë pa tashmin që ka shumicën, pa nënshkrimet është i gabuar edhe në të ardhmen s'duhet të veprohet shumë. Njëkohësisht edhe zoti Konjuca ka mund të sharon që nuk është pa i tij, sa ka provuar mundu me bo, po duhet me kërku falje shqiptarëve për të 2 javë. Faleminderit.